Kërkesat për azil për vitin 2023 kanë rëndjeshëm. Në 4 muajt e parë të këti viti, Bashkimi Europian registroj 3.400 kërkesa, 12% më pak krasuar me një vit më parë. Rënja është vëndrej në fillim të vitit. Në janarë kanë qënë 925 kërkesa, e ndërsa në muajnë prillë është urlur nëmëre tyre me 720. Shtetasit shqiptarë vendin kryesor kanë Francën, që rënditit e para me 20%. Gjermania është e dyta me 22% pasuar nga Greqia dhe Italia. Me gjitha të, shifrat e Gjermanisë nuk janë tërguese, pasi ka dhe nga të ashtetas që udhëtojnë duke pasur një kontrat pune. Shqiptarët në maj se si të dënave të bashkimit Europian kam pasur 395 kërkesa për azil. Krahësuar me një vit më parë, si pas të dënave të Eurostat, vendit të bashkimit Europian, pa mbërëtërin në bashkuar, në total kishën 13.2.000 aplikime për azil dhe një nga vendit të bashkimit Europian, niveli më i lartë që nga 2020. Në krasi me një vit më par, aplikimet për azil u rritë me 16%. Sa i takon për të rrisë bashkuar, të dënat nga zyra e statistikave të emigracionit, të regojnë se shifrat janë shumë her më të larta. Rëth 15.900 qytetarë shqiptarë kanë aplikuar për azil, shifrë rekord që i takon këtë i vendi. nga të dënat e 2023, 72.630 kanë aplikuar për mbrojtje ndërkomtare në vëndët e bëhes krahasuar me një vit më parë, ku kjo shifra arrinte në 54350, është një rritje e konsiderueshme me 34%. Gjithashtu, 5310 aplikantë janë të përsëritur, duke shënuar një rënje me 5% krahasuar me muajin prill të 2022-shit. Sa i takon shtetasve me kërkesën më të lartë, serianët të rrë janë grupi me i madhi njerëzve që kërkojnë azil, 9.420 aplikantë për her të parë. Ata janë pasuar nga Afganët, Venezuelasit, Kolumbianët dhe Turqetë.